Fjale ekstaz, rrjedh prej gjendjes në cilin kalon njeriu kur e përdor substancën ekstazi. Nëse ka një njeri që mëti ka kalu në ekstaz, me ose pandimin e besnikut, ajo është i pari i venit. Nuk ka filtera pa bojlera. Ky kompik nej përfshi klasën, le të themi të vjetër politike, përfshi mediat dhe pronarët e tyre, as nuk janë kanë, as nuk janë, qysh me thonë, të dlirë, të pamkat, dvirgjër, sepse nuk ka tilë, sepse njëriu dhe, le të themi, gabimi ose mkati, lindin në të njëjtën kohë, edhe si pas fesë, madje vetëm si pas fesë. Krejt na jetojmë dhe veprojmë në kornizat disa hapsinave që jep ligje po dhe tradita. Me jetu në Kosovë i rrëthu me kushere e shokë, e me thonë jo vëllani veç ligjin e këqyri që ka thëtë se nuk ni për familje, nëse nuk je psikopat, minimalisht je i pasinqert. E di që tem pak e komplikume, ama për shkak të gënjeshtrave dhe hipokrizis madhe në këto 4 vitet e funit, unë besoj ja vlen me provu me shtjellu. Na krejt jemi dëshmitar që është në ditën e ti të partë punës, ose pak para ditës se ti të partë punës, Albin Kurti zgërdhihej para masave i argëtënte ato me fore, që lirisht munën mu kategorizu si dead jokes, që kushërit janë për dasma, për festa, e jo për institucione. Dhe me nepotizmit, ka me aprej komt, se që atyja ka zatet e keqja këti veni, se po eshtin të zakun me të njofshën punë. Në teksti i këty në deklaratave o konë të i prirë rëzikshëm, kurse teksti i paralizushëm. Ishte ftesë për një farë revolucioni kulturor kunder familjes, ku pastaj e gjetën vetën kryesisht njerëz që një men nuk kanë respekt as për familjen, as për rrethin, as për babën, as për nanën. Prandaj garda pretoriane për të kujdes mi implementu kushtet e Kurtit, përbaj për njerëzve që s'kan familje, për njerëzve që merren me aktivitete që ndihmojnë në shkatërimin e familjes. Hajtë thumni mu, a ma shumë e ka shkatru familjen e përmesoj dhe vendin, a dem grabovë si aferës prëntë, a besniku i aferës Louis Vuitton. Tash për besniku nuk po flasë si individi përveqëm, sepse s'kemi që ka mirë mi mometa, sepse mirët shteti shqiptarë, po unë e përdu më marë me fenomenin besnik. Kjo klasë politike i ka promovu besnikat, kurse i ka godit krejt tjerë si prapanek, si fosilet kalumeve, ata që kanë pas familje, ose që jënë kujdes për familje, në qoftë dhe duke e shtin pun një vloa, një motër, të i moskon krejt në përputhje me procedurat. Unë besoj që duhet me egzistu një farë meritokracie. Ama unë nuk besoj në meritokracie absolute, sepse ajo botë rrezikshme dhe parealizueshme. Nëse ti je qa që i ftoft në raport me familjen, sa nuk e bën as një hap për me punësu vllauna motrën, andoshta i thu babë se nonës mos më përzi, atëherë ti as shtetit nuk i duesh, ti je thjesht një vegël që fletë dhe që përdurësh. Nuk po e di as me shpjegu mirë, ama që 3 vjet jemi të udhunu pi rrugaqve, pi personave pa familje, pi njerëzve që shesin drug, është bon marre me disht familjen. Pse? Se tash ka regula tjera. Qëfa regula shë janë këtu tjera, kanarën pushtet do djem që nuk kanë gjak në përvena, po kanë antifriz. Jeta është balance, e kur prishit e i balance, ma ne i dalim në përfushat rëzikshme të eksperimenteve sociale. E kanë provu para nesh shumë shëqni tjera. Është provu në Rusi para 100 vjetve, është provu në Kinë para rreth 60 vjetve, është provu në Kambogjë e po vazhdon më u provu në Kubë, me fjallë tjera. Kur përdurin fjallë të mëdhaja a punë të vogla, 50 milion njerëz i ka vrarë mao në Kinë në emën të revolucionit kulturor, duke i shpallë luftë kapitalizmi dhe traditës. Bandit gardës kuqe, i kanë rrej njerëz në rrugë veç pse janë vesh qysh janë vesh, veç pse janë sill qysh janë sill. Ideja është kon me marru njeriu në ri. Ky eksperiment social ka dështu në njërën ma tragjiket mundshme. Ekonomia është shkatru, 10 milion njerëz janë vra, kurse për 10 vjetë ti eksperimenti social Kina ka kalu peni traume në një tjetër. Jo gjdo gjo që shkru në liber e që t'inglën seksi, është e zbatushme në njëjtën formë dhe në praktikë. Bie fjalla,
emocionet nuk munden mu kalkulu, emocionet për njeri unë tanë të aprishin planin. Normalisht vazhdimisht ka njerëz të gatshëm për me provu, ama pe aty në njerëzve duhmi me urujt, sepse diçka nuk është në regull të ata. Marëm ka orë mi thonë babës ju dhe kur baba ka pos kejt keq. Marëm vjen mi thonë nanës ju, edhe kur e di 1,000,000% që nana ka keq. Kush do që delëm thëtë, une nuk e pres babën zyre, unë i thamë ti nuk ka ke normal. Qysh është të mundshme mos me e prit babën zyre, e në zyre me prit besnikun, martinin e dreqin e të birin. Nuk po përgjithsej, sepse në levizin vëtë vendosi ka njerës të mirë, ka njerës familjar, ka njerës që kanë votu me njëtin e mirë. Ama ata e në shëndru në budalen të dobishëm për të vunë shërbim të elementeve kriminal. Kosova është duke kalu një fazë te për të fështirë politike dhe sociale. Në një anë në veni po zbrazet, e në anë në tjetër këta që kemi metë këtu, po armitsohemi edhe po shkojmë drejt vllavrasjes. Po ka potencial. Vllavrasja është akti i dytë dhe mase normali polarizimit. Edhe popi shumë atë kulturum edhe ma civilizum, se sa ky joni, kanë ranë këtë kurth. Propaganda e egrë për gjoja shkatrimi 20 vjeqarë, për vjidhin e pasunis për basht, e ka bot vetën. Dule njerëz në shesh me protestu, me mbrojt liderin, rrashin shuplaka edhe e falendereshin Zotin që e ka sill këtu. Duke një fare ekstaze, kurse fjale ekstaz rrjedh prej gjendjes në cilin kalon njeriu kur e përdor substancën ekstazi. Sigurisht që kalimin ekstaz mundet me qenë edhe i stimulum kimikisht, pra duke përdor kokra, por edhe një farloj transin në cilin njerëz kalojnë për mes manipulimit truror, një farloj hipnoze. Kurse nëse ka një njeri që mëti ka kalu në ekstaz, me ose pandimin e besnikut, ajo është i pari i venit. Ti ndjekim disa paracitje ti cilat jënë bond kalumen, jo shumë të largët, edhe që në pështaj shkonë një mja bond një test. Lopatat e rotorit të generatorit në B2 janë coptuar për shkak se shtypja e ovullit në vend që të jetë 120 bar si pas specifikacionit ka qenë 90 bar, edhe ovulli ka qenë me lakshti më të madhe edhe i ka coptu lopatat e vjetruara, të cilët kanë ra dhe kanë dëmtu kondenzatorin. Nuk ka ra pro menaxhmenti, po ka ra turbina. E para, e dyta, sa i përket filterave, ata kanë desht me instalu filterat, po kur kanë shku aty e kanë po që është lëmë. Duhet njëherë bojlerat, mas nej filterat. E ju si kini bo as filterat, as bojlerat. Nuk ka filtera pa bojlera. E tash ne do t'i vendosim bojlerat, që t'i vendosim edhe filterat. Diametrin çerek milimetri, dhe më pastaj 25 fije të këtila, për dridhen bohen bashk, dhe shëndrohen në një tel të bakrit, i cili e ka prerjen tërthore, që kemë e gjozë është 30 minuta masë. Ma se këta ku besnikon. Për lidhjen infrastrukturore të Prizrenit dhe të Tovës, që pra në qiell ishin një qytet e në Tokë janë dy. Kur i ka sjell Zotin Tokë, e malet e shorrit i kanë darë, i kanë bërë dy qytete, Prizrenin dhe Tetovën. E Zotin qiell kanë qenë një qytet, e kur kanë rarë tu, janë darë nga malet e shorrit, e janë bërë Tetovën tu, e Prizrenin në anë tjetër. Që i bie prafërsisht rrëll 600 metra më i gjatë se sa tuneli i Kalimashit. Në lartësi mbi detare, këtë tunel do tjetë 1300 metra. Keqa mi aftoj, kjo është konë që të vedhon ama kacin se pjanisi vetë peqili. Aj, zëti modi.